Përshëndetje. Përshëndetje. Jemi këtu në një familje rome. Ke Romë të Levanit. Një familje në nevojë. Ku ata jetojnë me punë të zezë. Çfarë gjejnë? S'ka as asistencë, as ndihmë ekonomike dhe këtë mund ta pohojnë edhe vet ata. E gjitha to që mund të në thuash, ju ka ardhur, ju ka pyetur në njeri këtu? Përsa i përket situatës, është java e tretë që ne jemi të blokuar. Deri më sot, nuk në ka ardhur asë njeri që të interesohet gjatë kësaj situatës që ne jemi të blokuar, asë nga bashkia, asë nga komuna, asë nga një rompë deri më sot. Ne punojmë me punë të zezë. Të vetë punësuar, mbledhin pagure, kanaqet që ushqemi, ta shtimi dhe sponsorion. Sa persona bëni në familje? Jam veti katërt në familje. Nuk keni të ardhur atjera? Asnjë një, edhe një ndim ekonomike që miljam 20.000 lek ma ka nequr. Po, atjere, qa kërkoni ju, qa kërkoni ka shteti? Kërkoj ndim. Kërpoj ndim se s'kam ku të vete me, sa kam pasu mundësim, kam lëvizur, kam siel një kanace, kërpoj ndim të nga sieli në pak të nëndoj mjellë. Ushime? Ushime. Po. Jo me ty kile mjellë dhe thot quam ushime. Nuk e dim. Atë majtë, atë djaltë, tu ka një dalim për romët. Më kupton? Po. Sot është situata shumë e keke. Nuk duhet të dalohet i majti dhe i djalti. Po të edhin vështërsin, të edhin të sëmundjet, që jemi të izoluar. Po. Me fjallë, kjo është apeli jotë. Po, kjo është apeli im, si kjo e familjarë. Kërkoni ndim. Kërkoni ndim, pra. Bazë ushqimore. Po. Bazë ushqimore është gjëja kryesore. Mirë, shumë faleminderit, Fatos. Ka dhe shumë të tjerë si puna jo, dhe besoj. Jam 400, unë kam folur edhe, sot kam folur o... Kam folur edhe në televizor të kë Apollonike 24, Orion Uzi, s'kam cishtuar vetën time, po ja 450 romë, të vetë punësuar. Me shumë falem derit, Fatos.